qyteti i Lezës është një nga qytetet që pret dhe juron miseardhjen mira turistëve nga vendi dhe nga bota. Si vjet, edhe pse në kohë pandemie, ai frekuentohet mjaft dhe është një nga pika më të nxehta sidomos për dhjetërasitë arkeologjike dhe ato të trashëgimisë kulturore. Para disa ditësh, unë mora një informacion se në Malcinë e Lezhës, konkretisht në zonën e Ungrejt, një njësi administrative me nëndë fshatra, ka nisur puna për hedhin e themeleve për zhvillimin e turizmi kulturor dhe historik, me përgjesin e sektorit të trashëgimisë kulturore në Bashkinë e Lezhës, Paulin Zefin, takohen fillimisht. Ej, mirë mëngjes, përshëndetje. Si e Paulin? Mirë se erdhët ju. Si jeni? Vim në kohë vështirë përsëri, sepse pandemia COVID-19 vazhdon. Kohë e vështira po favoshin e situacion nuk e ndërpresim punën. Është vërtet, puna nuk ndërpritet. Aq më shumë këtu në Lezhë, një qytet me traditë të mëdha, jo vetëm në fushën e historisë, por edhe kulturës gjithashtu. Unë vi këtu sot sepse ju keni dhënë një informacion. Drejtoria e Trashëgimisë Kulturore, por edhe turizmit. Po. Një informacion që ka lidhe me zonën e Ungrejt. Po, zonën e Kashnjetës e njësi administrative Ungrejt në Bashkinë Lezhë. Po. Zona Kashnjetës e ndryshe njësi administrative Ungrejt në Bashkinë Lezhë. Rradhë pashë një zonë me banorët mrekullueshëm dhe shumë mikpritës pikë së pari. Dhe së dyti ka asete shumë të rëndësishme, po themi edhe çmuar dhe të pavlerësuara, trashëgimisë kulturore por edhe ato natyrore. Është një vend me sipërfaqe të konsiderueshme, mbuluar me masive pijore kryesisht prej Lisi. Kemi shumë monumente që nuk janë promovuar asnjëherë. Gjithë zona ka nevojë promovim. I ka gjithë ato të mira, po them gjithë ato pasuri, po asnjëherë nuk është promovuar. Pra kanë potencial turistik të jashtëzakonshëm. Sot është e nevojshme se ne bëjmë, domethënë, të promovojmë disa pika kryesore të asaj zone, nuk mjafton një ditë faktikisht, duhen 2 ose 3 ditë, sepse është zonë goxha e madhe sipërfaqe. Ne do nisemi fillimisht me qendrën e njësisë administrative, pra në fshatin Ungrej. Nga Ungrej do lëvizim drejt jugut të kësaj njësisë administrative, për në fshatin kaluar tek fusha Papërdogut tek Toma Tilire 3500 vjeçare, nga aty tek kështjella Kastrumvik, kështjella romake fushore ndërtuar midis viteve 290-310-312 dhe nga atje do lëvizim nëpër zona të tjera, nga tumat ose e njohin edhe ato prapë me Papërdog se Papërdog banorët i thonë gurve trumbullakët me të cilët kanë ndërtuar tumat. Do lëvizim tek tumat e tjera që ndodhen në fshatin Kalivaç dhe me radhë do rikthehemi sërish në qendrën e Ungrejt dhe në qytetin e Lezhës ku kemi nisur dhe itinerarin tonë. A mund të themi sa pika turistike ka e gjithë zona Lezhës? Atyre Lezha, mund të themi se ka gjithçka. Kemi një qytet, në pikë së pari me kështjellë, kemi një qytet me park arkeologjik, kemi një qytet se jo me kotë, për shembull, Roma është qyteti i përjetshëm. Lezhën gjithmonë është njohur edhe në mënyrë letrarizuar, po edhe në literaturë është njohur qyteti i pavdekshëm, sepse Lezhë ka pas vazhdimësi gjithmonë. Asnjëherë ky qytet, edhe pse përpos pushtimeve, shkatërrimeve, djegje nga armiqtë të ndryshë kanë pushtuar qytetin, kurse ndërprerjetën këtë qytet. Kemi 65 fshatra në Lezhë, çdo fshat ka monumente të caktuar. Dhe pse nuk kanë monumente kulturore të marrë mbrojtje nga shteti, po janë monumente me vlera të jashtëzakonshme, të cilat kanë nevojë për të promovuar më radhë parë, për të njohur, me vonë për të mbrojtur, por normalisht se kemi nevojë edhe për infrastrukturë, disa zona të caktuara ku do të shohim edhe sot për shembull, tek zona e Ungrejt, është disa vite kaqë ajo zonë është lënë pas dore. Atëherë mund të vizitojmë, mund të shkojmë prapë drejt Ungrejt. Patjetër. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Kjo është qendra e fshatit Ungrej, një qendër e thjeshtë, me pak ndërtesa, por me disa perla historike dhe kulturore, disa kilometra larg saj. Tjerë të po afrojmi drejt qendrës e fshatit Ungrej, është edhe qendra administrative e kretësa zonës e Kashnjetës që njëtë historikisht, ose Bajraku i Librit, të ndodhë dhe njësi administrative e Ungrejve, ku përfshihet të gjithë kjo zonë. Tu kemi kishën në qendër, është njësi administrative, gjimnazi, qendra shëndetësore. Dikur ka qenë, sot ka pak banorë, sepse pjesa më e madhe për tyre janë larguar jashtë shtetit, por kryesisht në qytetin e Lezhës, kanë rënë poshtë, janë zhvendosur poshtë. Presi dashur Paulin që të shkojmë në qendër dhe flasim aty. Ndoshta aty kemi fatin takojmë edhe administratorin. Kemi vetë administratori i njësisë administrative. Eci, faleminderit. Faleminderit ty. Atëherë, i dashur Paulin, ju thatë edhe në Lezhë që është përzgjedhur me një projekt të bashkisë së Lezhës që Ungrejt të marrë një zhvillim. Mund të jetë pra një zonë turistike. Ndoshta kjo mbi asetet që ka kjo zonë. Atëherë zgjidh zona, fatkeqësisht nuk ka si monument kulturë të marrë mbrojtje nga shteti shqiptar, dhe kjo është pak e çuditshme, është njëkohësisht edhe e pafalshme. Tu kemi gjithsej, mund të themi ne katër sitë arkeologjike.
Një sit arkeologjik është në kufi me zonën e, me thërë, me bashkinë e Vau të Des, ishë rreth i Shkodrës, ku të shkojmë me vonë, për Kalaja Akastit, ose Kastrum Vik. Kemi tumët e Papardokut, tumët e Liret Kalibacit, kemi fortifikatën e Komlikut, që se më të shojsh në sondesht të pika lartë, pas kësaj kodrës këto të pildzuar atje sipër, që fortifikata Komlikut, fortifikat Ilirë dhe fortifikat antike, antiketetit vonë. Kemi shumë kulla këtu, Asu po flas për para, po para 30 vjetësh mund kanë qenë gjendje të mirë dhe normalisht kanë qenë edhe banorë mbi 200 kulla. Aktualisht numri i kullave mbi 200 kulla. Aktualisht janë rreth 60 ose 70 kulla. Janë në gjendje relativisht të mirë, një pjesë prej tyre janë mirë mbajtur nga banorët. Një pjesë jetojnë, familjarët jetojnë akoma nëpër kulla, pjesa tjetër janë jashtë ose jetojnë në qytetin e Lezhës, por i kanë restauruar. Mund të vizitueshme dhe frekuentueshme. Mund të vizitueshme, do të ishte mira, do të ishte mira, do të ishte perfekte se një pjesë e tyre të ktheheshin në bujtinë. Faktin për çdo fshat, 9 fshatra që janë këtu në si administrative, kishin se zben nga një bujtinë, sepse këtë do të bëjë gjithmonë bujtinë për të nësi pikë referimi. Tu këndër të bujtinë dhe qëtë zhvillim zonës. Më radhë parë një është rruga, infrastruktura rrugore, sepse ti e komunikimi, sjellë edhe zhvillim. Atëherë këtu kemi në mirëpreti Zoti Shtis, Zim Kola, administratori në sisë administrativë u ngrej në bashkinë e Lirë. Mesi, një serë, përshëndetje, një serë, si jeni? Një falëndet. Zim Kola. Si jeni ju? Po, Zim Kola. Ne kemi telefonuar nga Tirana, këtu me ju, dhe ne keni bërë ftesë të vim në Hungari. Po. Ja të kemi së bashku me Paulinin këtu. Po. Jemi këtu për të mësuar disa nga ambicat dhe projektet tuaja që kanë lidhje me zhvillimin e zonës, se një zonë, e pse jo, me zhvillimin e agroturizmit dhe turizmit. Duke qenë se siç tha dhe Paulini, keni edhe mjaft pika atraktive arkeologjike. Keni përsëri edhe vlera të tjera kulturore që lidhen edhe me të kaluarën e lashtë të zonës suaj. Ju keni me çfarë jemi prisni pra turistët nga Shqipëria dhe turistët nga bota pse jo. Po. Po fillimisht njihemi me Hungarin. Kjo zonë është një zonë që ka 2900 banorë. Është një zonë me një territor rreth 175 kilometra katrore. Është një zonë pothuajse në faktikisht Elen në harres prej shumë vitesh. Tash këtë nuk duhet ta bëj politike, po themi realitetin. Është një zonë që ka shumë bukuri natyrore. Edhe por për të pas mundësinë për t'i promovu edhe për t'i eksploru këta bukuri që kjo zonë ka edhe ofron, ne kemi sysinim realizimin e rrugës, si që patë vetë, kur erdhët, pjesa asfaltit që ka ngel atje në malin e Kreshtes. Është një, do më thënë, një projekt i BAM, tashmë, thjesht ngelet për t'u realizu. Okej, ne kemi marrë, mbështetjen e kemi marrë nga kryeministri edhe nga kryetari i bashkisë. Besoj që nga fillimi i vitit të ardhshëm fillojnë punimet edhe shpejti, por të paktën maksimumi deri vitin e ardhshëm. U dëtojmë mes për mes kodrinave me pyje, derisa vim në fshatin kaluer, një fshat i vogël, por befasues për historinë e antikitetit të lashtë miravjeçar që mban në trojet e veta. Ndërshon pejzaje këtu, i dashur Paulo, sepse jemi në një vënd që kamera Report TV dhe emisioni Veriuk nuk e kanë shkelur në njëherë. Pra, ku gjendemi saksisht? Atje këtu ndodhen në fshatin kaluar. Ashtë një njësirë administrative të Hungret, në Lezhë, në pjesën veri lindore të bashkisë Lezhës. Lokaliteti ku ndodhemi, ishuet fusha Papardokut, se ndryshë dhe qendra e këti fshatë, që të tive të banimu, ku ndodhët edhe shkolla, gjimnazi dhe kisha dhe qendra shëndetësore. Këtu në prajti Zoti i shtëpisë, kërë plaku i fratit, Zoti Prang Gjoka. Do të këtë që interesantë, me siguri këtu. Surprizë për kamerën tonë. Duke njësur nga tumat i lirë që ndodhen këtu. Tumat i lirë këtu, pra. 3500 vjeqare që ndodhen pikë. 3500 vjeqare. Të pa eksploruara dhe fatkesisht dhe pa njohura. Atëherë e takojmë zotrin dhe flasim, nga të regon dhe e i pasaj për qëfar ka qenë këtu, para mira vjetësh. Përshëndetje zotëri. Covidi. Mirë se vjeni. Si jeni? Mirë se vjeni. Faleminderit. Si kaluat? Mirë, mirë. Ju mirë jeni? Fshati si shkon? Faleminderit. Jeta këtu mirë? Jeta si fshati, më thanë drejt i braktisëm se do të ishte fshati i mirëmbajtur për 30 vjet, do ishin pa dhe tumat. Nuk vetëm që koha ka ardhur këtë kohë, që po vini ju për t'i parë, për t'i shikuar këto. Pra, këtu jemi tek tumat i lirë. 3500 vjetare truma i lirë, 3500 vjeçare, truma i lirë që hala deri më sot kush nuk ka marr kush për sipër, veç kemi fal kryetarit të njësisë vendore Zoti Gzim Kola. Po, e falenderojmë dhe ne gjithashtu. E përshëndesim, po. Që është interesuar për këtë punë, duke kuptohet me kërkesën time,
Dhe u falenderoj zotin Paulin edhe ju si televizor. Dhe dëshira fshatit është që të nxjerrim pa diçka, sepse nëse Ilirët para 3500 vjetore kanë jetuar këtu dhe sot në këtë ditë nuk dimë gjëse, çfarë ka qenë ky vend? Është një mungesë e jona dhe mungesë besesë jo vetëm e jona, por edhe gjithë popullit shqiptar. Atëherë është vetëm kjo kodrinë e vogël këtu? Si kjo kodrinë ka? Si kjo kodrinë ka edhe shumë. Kjo janë tumë të mëdha. Ka edhe tumë të vogla sipas familjes që kanë jetuar këtu, se këtu ka qenë vend banim. Vend banim. Dhe këtu mund të ketë pas mbi 100 copë. Kësoj tumash, të mdoja dhe vogla. 13 tuma kanë këto për sot. Janë damtu sot për sot, po kena dhe pa hapën si puna aksa dhe tjera, po janë damtu. Me lujtë se sa marrë kush mama të punë. Kështu që falenderit për respektin që ne të nxjerrim pa diçka, sepse respektojmë vetën dhe të parë tonë, një lirë ta. Atëherë, ju lutem, a mund të përmendni shumë shkurt fiset kryesore që kanë jetuar në këtë zonë, në këtë trev? Si mbi emra flas? Tashti me që jetojmë këtu sot, po. Që jetojmë mbi 500 vjet, 700 vjeçar, jena fisi i bardhajt, brunga, zhokajt, bicojt, që lidhen në bicojt, ka dhe të ndam deg tjera, pra këto që kanë ardhë. Edhe në këtu ka dhelbajt, pra janë ndam me pjesë, por ato janë me bicojt, dhe jena dy pjesë. Surpriz i dashur Paulin edhe rrëfimet e prengës të zotit shtëpisë që prezantuat dhe ju. Surpriz gjithashtu pra këto tuma ilire të lashta, të cilat kanë përshtypjen që juve si bashki e Lezhës do të keni në vëmendjen tuaj për të sjellë sa më shumë vizitorë, sa më shumë turistë nga Shqipëria, të cilët për fat keq nuk e njohin ende këtë vend, por pse jo edhe turistë nga bota. Ne nisëm udhimin tonë për itinerarin tonë, po themi turistik bashkë me ju, nisëm pikërisht në Papërdhok, se kjo është edhe vend banimi më i hershëm i gjithë kësaj zone. Papërdhok. Papërdhok, fusha e Papërdhokut në fshatin Kalor. Pinglon si fjalë, si emër shqip. Në zonën krahinore këto i thon Papërdhok gurve. Edhe këto tumat janë kategorizuar domethënë vlerësuar si tuma 3500 vjeçore. Janë bërë dy gërmime amatore gjatë viteve 50-60 në sistemin e regjimit komunist, por nuk është bërë në inventar sepse kanë qenë gërmime amatore. Nuk është bërë akoma një ekspedit arkeologjike e mirë fill. Gjëra të cilat duhet bë. Atëherë, i dashur Prang, këtu pra jemi në fshatin Kaluar, një emër shumë interesant, që me siguri ka një origjinë, por jemi edhe tek tumat ilire dhe ju thatë që qysh fëmijë keni parë, ose ndoshtë edhe ju vetë, bashkë me nxënës të tjerë, keni gërmuar dhe keni gjetur objekte. Patjetër. Më thoni atëherë fillimisht origjinën e emrit fshatit, pastaj tek ato që keni zbuluar me duart tuaja. Faleminderit, respekte. Emri i fshatit to, duke qenë vend banimit, dikush sipas krenëve të mëdhej, kur pyetshin se a ka luën prej filan vendit, pra prej këtij vendit, prej fushë Papërdhok, a ka luën me ik, dhe nga jo ku i ka ngel fjala kaluar, kaluën, kaluar. Kaluar, ta kam marrë fjalën kaluar. Kurse për pjesë të shive. Fjalën kaluar pa brada pastër. Pra, Papërdhok, fusha Papërdhok, i kanë shëgju kjo, dhe e kanë pyet, a kanë kaluar për fushë Papërdhok? Po, ma vonë, me fjalë gjuhë shqipe, si stuti, e kanë këthi kaluar, edhe fshati ngellit kaluar, dhe kjo që janë fshati kaluar. Të vim tani të gërmimet modeste që keni bërë kur ishit fëmi. Po, dhe zbuluat bashkë me mësues të historisë, bashkë me mësues të historive tjere që kena bërë. Kur dodi? Janë hap gropa. Qëfar viti që ishin? E ka qenë 65, 67, 70, po, edhe ato të shi janë hap edhe janë gjithë heshta, janë gjithë sypa, janë gjithë lug, dhe ka shumë, të gjitha pra bile, të gjithë përbojnë që ka pas shpia, diku, po, edhe kanë gjithë shumë gjanë, dhe kjo me kallë ka sekrete shumë bina, që mund t'i zbulojmë dhe faleminderit për ju shumë. Lem nga pas kaluri në njëriu të mirë prengës dhe kaloi mes për mes pyës të pa fund në trevën në ngrejt, ku fjalaturizm sa vjen dhe flitet gjithmonë më shumë në shtëpit e banorëve vendas. Po, atëre, Paulin? Atëre, tu kemë ndodhemi në fshatin Gjobardhe, kjo është lagja Torrec. Në fshatin Gjobardhe? Po, Gjobardhe, të mjësisë administrativë në ngrejt. Edhe këtu një emër Shqip. Po, Gjon Bardhi. Gjon Bardhi, po. Gjon Bardhi, ka melin dhe mërtimi të toponimi, pra mërtimi i fshatit. Kjo është lagja me lindore e këti fshati, Torrec. Në dhe në luginin, ose po themi në rrjedhën e mesme, të lumit Gjadër. Tu kemi shumë afër, teritorin e bashkisë Puk, gjithashtu teritorin e bashkisë Mirdit, po edhe teritorin e bashkisë e Vavë të Dejës. Etnografikisht jemi pjesë e Mirditës, jemi tokë Mirdite, nërsa në aspektin administrativ, këtu jemi në teritorin e bashkisë së Lezhës. Po gjithashtu edhe në Ungrejt, po edhe në Ungrejt. Sepse i mendisë nga qendra e Ungrejt. Nga Ungrejt rrugës për në kështjellën e Kastrit Rinojt e kështjellës antike të Kastrit. Okay. Tu është lagja Torrec, pak më sipër kemi fshatin Vreth. Edhe fshat me banor mirë ditor, po është pjesë integrale e bashkisë së Pukës. Pak më lart kemi Bjeshkët e Kashnjetit dhe kemi Bjeshkët e Tërbunit, aty edhe kalojmë në qytetin e Pukës. Po. Dhe ka që shoh një vilë të bukur interesante aty fshehur mes gjelbrimit, mes pemëve. Kjo është një shembull shumë i mirë, po themi
edhe shembull frymëzues ose mund merret edhe si model po themi si referencë për banorët e tjerë të kësaj zone që janë larguar, sepse sistemi këtu kanë qenë rreth 7000 banorë, i vjeson 9000 banorë kanë qenë vitin 91. Ndërsa aktualisht rreth 2900 banorë kret njësi administrative e Ungrevë flasin. Kjo është ndër të paktit banorë se ka vendosur për të investuar këtu, ka bënë ndërtim shumë të bukur dhe është thyr për të jetu këtu. Është thyr pranë vendlinje për të jetu. Edhe ka bënë goxhë investim këtu. Për të mos themi që ky banor është kthyer pra nga qyteti për të ardhur sërish në vendlindje. A mund të themi se kjo është një bujtinë e ngjashme me bujtinat mikpritëse turistike? Me gjithë këtë potencial që ka kjo zonë, është shumë i përshtatshëm për ndërtimin e bujtinave, për shtatin e pullëve si bujtina, edhe për agriturizëm. Agriturizëm. Akoma nuk ka një agriturizëm, asnjë bujtinë në zonë, patjetër në momentin që flasim, por mbesojmë se jemi në tarmën e lagut, në tarmën e afërt, shumë të afërt, do të vazhdojnë edhe këtu me ndërtimin e bujtinave, edhe këtë shërbim të ofrojmë gjithë, edhe vizitorëve. Është një projekt të bashkisuar kjo. Projekti bashkisë është për ta stimuluar sa më shumë këtë lloj zhvillimi, këtë model po themi. Kemi udhëtuar gjatë deri në afërsi të vallit të Delës, aty ku gjendet kështjella e lashtfuqore e Kastrën Vigut, ndërtuar në kohën e pushtimit romak. Me administratorin e Ungrejt u njohëm në mëngjes, ndërsa tani, se bashku me të, është edhe studiuesi i historis dhe prezatori Mark Zefi, i cili ka një studim të veçantë dhe brillant për kështjellin e Kastrën Vigut. Koincidencë se takimi edhe me administratorin, edhe me Gzimin. Koincidencë, po jo dhe aq koincidencë, në fakt është edhe kënaqësi. Unë isha ai që duke qenë ndjenit këtij takimi edhe të kësaj ti reportazhi, po? Reportazhi këtu në zonën tonë i ofrova edhe profesorit si profesor, ish profesori imi, edhe si njohës i historisë. I ftova që të ishte prezent sot këtu në për zonën tonë me. E pse mos e bëj edhe një set fotografish? Edhe i set profesori, po edhe i promovim të ta promovoj. Bravo, shumë bukur. Kësaj këshjelle antike shumë të lashtu, e cila quhet këshjella e Kastrës. Që në fund fundit është edhe shenjë identitare e përjardhjes sonë, apo jo? Për krainën tonë. Po, profesor, këtu jemi në këshjellën e Kastrit. Është ndërtuar në shekullin e 4 pas Krishtit. Nga Konstantini i Madh, me origjinë shqiptare, që ndërtoi as gjërat bukura në kohën e Romës. Nëpërmjet kësaj kështjelle kalohej sigurisht në Nish, shkohej, jo ishte rruga që vinte nga Shkodra, i ikesh në Kosovë dhe në Nish. Kalohej atje dhe pastaj në Selanik e gjithandej në perandorinë romake, qoftë perëndimit, qoftë lindjes. Kështjella ka qenë, siç e shikoni, me përmasa 0,6 hektarshe. Ka pasur 12 kulla në gjithë anët. Ju më duket e pat nga erdhët këtej se... Nga porta hyrëse, kryesore, po? Nga porta hyrëse, që ka shumë pjesë sajat që vazhdojnë të jenë të forta dhe të mbahen mirë. Por ka një pjesë që nuk mbahet ende mirë, sidomos ajo pjesa veriore, ku prejt e kanë sulmuar pa pushim kështjelën dhe në i farë mënyre edhe e kanë dëmtuar shumë. E Kastra ishte qyteti atyre viteve dhe studiusit i referohen Kastres si një qytet i rëndësishëm i lirë. Edhe më vonë, Kastra ka vijuar bile, parantez, për të ardhur diku tjetër, edhe për Qirsh Kastriotin, studius të ndryshëm dhe shumë studius në mënyrë të veçantë Athanas Gega et e tjerë, theksojnë se Qirsh Kastrioti ka vendlidhjen nga Kastra. Këtu ku ndodhemi, okay. Kështjella. Një nga 5 hipotezat, le të themi kështu. Ju falenderoj shumë atëherë që ishit sërish pjesë e kamerës së emisioneve Verijug. Edhe për ju profesor Marku, faleminderit shumë. Ju faleminderit dhe ju. Ju përshëndes edhe ju lë sërish në shoqërinë tuaj. Faleminderit. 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 Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Udhëtim i gjatë dhe shumë interesant në përmërcin e Lezhës dhe disa për veprave të trashëgimisë son kulturore, duke falenderuar në mënyrë të veçantë studiuesin dhe mikun tim Paulin Zefi për shpjegimet e nevojshme mbi zhvillimet e fundit për një turizëm sa më atraktiv në trevat e Lezhës, unë ju le takim sërish javën e ardhshme përsëri përpara ekranit ditën e diel. Pushime të gëzuara, kudo qofshim miq.